jam arrestuar në Berat rreth një vit më parë. Çfarë akuzoni? Për akuzën dhënien tim për kalim të paligjshëm të kufirit. Çfarë ndodhi dhe si jeni njohur ju me akuzën? Jo, me akuzën janë njohur tepër vonë sepse mua më kanë ndaluar në Shkodër, kam paraqitur pasaportat në pikën doganore. Më kanë ndaluar, më kanë shoqëruar fillimisht detyrinë policisë qarkut Shkodër dhe nga aty në Berat. Sapo kemi shkuar në Berat, na kanë dhunuar dhe s'ka marrë vesh asnjë gjë. Me akuzën jam njohur shumë vonë kur jam përmendur, pasi kam dalë nga koma. Ditë më vonë. Nga koma? Po. Pse? Nga dhuna. Ku jeni dhunuar? Në Berat. Në ambientet e policisë? Po. Në zyrën e trafiqeve. Në 4-4, mos gaboj. Sa muaj burg keni bërë? 7 muaj burg. Më pas çfarë ndodhi? Nga paraburgimi kam kaluar në arrest shtëpie për të kalim të afateve. E kam qëndruar për 10 muaj në arrest shtëpie. Më pas? Vazhdon gjykimi.